Jo, përshëndes të gjithë mirëseerdhët në News Hour, unë jam Habi Hoxha. Ilir Meta dhe Monika Kryemadhi, të dy nën hetim nga SPAK, i kanë kërkuar apelit posaçëm ndryshimin e masave të sigurisë. Ish presidenti kërkon lirimin nga qelia, ndërsa ish gruaja e tij kërkon heqjen e masës së detyrim paraqitje. Dy ish bashkëshortët po hetohen nga prokuroria e posaçme për tre vepra penale: korrupsion, pastrim parash dhe fshehje të ardhurash. Ish presidenti Ilir Meta, që po hetohet në masën e arrestit në Burg, ka kërkuar liri në gjykatën apelit të posaçëm. Meta, përmes avokatit të tij mbrojtës, paraditën e SHN-s, ka ankimuar në gjykatë masën e arrestit në Burg, të caktuar ndaj tij prej datës 21 tetor. Ai akuzohet nga SPAK për fshehje pasurie, pastrim parash e korrupsion, në lidhje me hetimet për lidhjen e marrëveshjes me CES dhe DIA, lobimin në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, të Partisë Lëvizja Socialiste për Integrim, si dhe mos deklarim të shumave monetare për disa ndërhyre kirurgjikale. Para ditën e të hënës, avokatit i mbrojtës Gent Gjokutaj pretendoi se SPAK nuk ka asnjë provë që t'i implikoj Metën, dhe nga ana tjetër arrestimi ish presidentit, sipas avokatit, është i paligjshëm. Të hënën në prokurorinë e posaçme u paraqit edhe deputetja Monika Kryemadhi në zbatim të vendimit të gjykatës, që ka caktuar ndaj saj masën detyrim paraqitje. Njësoj si Meta dhe Kryemadhi ka kërkuar që të rëzohet masa detyrim paraqitje që u caktua deputetes. Ajo akuzohet nga SPAK për pastrim parash, fshehje pasurie e korrupsion. Pas daljes nga prokuroria, Kryemadhi deklaroi se do të përballet me të gjitha akuzat që i cilësoi të pavërteta. Unë jam një individ, aq më shumë në një politikane, që vendos të përballem edhe me padrejtësitë që bëhen. Kam konstatuar dhe kam evidentuar një sër shkeljesh të ligjore. Pas Kryemadhit në prokurori u paraqit dhe ish kreu i AKP Piro Xhixho, që po hetohet në gjendet e lirë për korrupsion, me dyshimin se me ndikim të çiftit Meta Kryemadhi ka favorizuar biznesmeni shqiptaro-amerikan Adrian Shatku për të lidhur një marrëveshje interkonjeksioni për fibrat optike me një kompani celulare. Po kështu në prokurori u paraqit edhe Ema Çoku, që po hetohet në gjendet e lirë për pastrim parash. SPAK intensifikon hetimet për çështjen e 20 janarit pasi ka marrë në dorë këtë dosje të rëndësishme. Ditët e fundit, disa ishë zyrtar dhe drejtues policie të kohë, si edhe të tjerë përfaqësues të opozitës që protestonte në bulevard, janë marrë në pyetje në lidhje me këtë ngjarje. Sot u paraqit në prokurorinë e posaçme ish deputeti Arben Çuko, një prej organizatorëve të protestës së 21 janarit. Gjykata e Strasburgut e ka cilësuar këtë ngjarje si krim të pazbardhur shtetëror. Prokuroria e posaçme gjatë ditëve të fundit ka intensifikuar punën në lidhje me hetimet për vrasjet e 4 protestuesve të ndodhura më 21 janar të vitit 2011. Pas tërheqjes së dosjes nga prokuroria e Tiranës, hetuesit kanë marrë në pyetje familjarët e viktimave, që kanë kallëzuar në SPAK se vrasjet e afërmve të tyre është urdhëruar nga drejtues të lartë të kohës, përfshi ish kryeministrin Sali Berisha, ish ministrin e Brendshëm Lulzim Basha dhe drejtuesin e gardës së asaj kohe Andrea Prendi. Në SPAK janë paraqitur dhe ish drejtues të lartë të policisë së shtetit, mes të cilve ish drejtori policisë Hysni Burgaj dhe më pas vardësi i tij Agron Kuliçaj. Po kështu në një kohë të shkurtër në prokurori e shtirë dhe gazetari Artan Hoxha, që ka dorëzuar një kaset ku të afërm të viktimave pretendojnë se janë regjistruar urdhrat e zinxhirit komandues të gardës për të qelluar me armë zjarri në drejtim të protestuesve. Kaseta me audioregjistrimin po i nënshtrohet një ekspertize pranë laboratorit të SPAK për të provuar originalitetin e saj. Nga ana tjetër, gjatë ditëve të fundit, janë thirrur në prokurori dhe antar dhe deputet, apo ish deputet të Partisë Socialiste, që kanë marrë pjesë në organizimin e protestës së mbajtur 13 vite më parë. Këtë të hënë u paraqit në prokurori ish deputeti Arben Çuko, një prej organizatorëve të protestës së 21 janarit, duke dhënë sqarime në cilësinë e personit që ka djeni. Janë vrarë 4 veta, ju e dini shumë mirë, janë 4 veta të vrarë në bulevard që nuk mund të lihen kaq kollaj në arrest. Makina e autorëve të atentatit me 4 të vrarë në Dobraç të Shkodrës është vjedhur në Durrës. ABC News ka siguruar fotot mjetit të Range Rover, vjedhja e cilit është denoncuar në aprill të këtij viti nga pronari i tij. Identifikimi u bë përmes numrit të shasisë makinës, ndërsa ende nuk ka asnjë të shpallur në kërkim apo të ndaluar si autori masakrës. Policia e shtetit ka shtrirë hetimet edhe në qytetin e Durrësit, përsa i përket masakrës së ndodhur me 30 tetor në Dobraç të Shkodrës.
Nga të dhënat e përftuara nga numri i shasisë së automjetit të djegur që dyshohet se u përdor nga autorët e krimit, rezulton se Range Roveri është vjedhur në Durrës më 17 prill të këtij viti. Pronari i këtij automjeti ka bërë denoncim në polici, ndërsa policia e Durrësit ende nuk ka mundur të identifikojë autorët që kanë kryer vjedhjen e makinës në lagjën 12. Nga kamerat e sigurisë të hapura në Durrës, rezulton se autorët e kanë kryer vjedhjen e Range Roverit për 30 sekonda. Ndërkohë për sa i përket ngjarjes në Dobraç, policia e shtetit ka kryer më herët kontrole në disa klinika private, pasi dyshohet se personi i tretë që ka qenë në automjetin e Hamzalicit dhe Arlind Bushatit mund të ketë marrë ndihmë mjekësore, por nga këto kontrole ende nuk është gjetur asnjë gjurmë që mund të ndihmojë grupin hetimor. Masakra me 4 të vrarë në Dobraç dyshohet se u krye nga dy qitës, një i tretë në rolin e shoferit dhe i katërti që i ka pritur në Golem të Shkodrës, vend ky ku dogjë edhe automjeti Range Rover i përdorur në krim. SPAK kërkon dënimin me 19 vite burg të Talo Çelës për grabitjen e bujshme të 4.6 milion eurove në Rinas, teksa futeshin në avion në prill të vitit 2019. Prokuroria e posaçme ka shpallur pretensën për Çelën, e cili e vazhdon të jetë në kërkim për këtë ngjarje dhe procesi i tij ishte ndar nga personat e tjerë të hetuar dhe gjykuar për këtë çështje. Për grabitjen në aeroportin e Rinas në vitin 2019, gjykata e posaçme në tetor të vitit kaluar dënoi me 122 vite burg 7 të pandehur e grupit kriminal. Clement Çala u dënua me 20 vite, ndërsa 6 të tjerët me nga 17 vite burg, ndërsa seanca e radhës për Talo Çelën u caktua me datë 21 nëntor, ku gjykata pritet të shpallë vendimin lidhur me dënimin e tij. Një 64 vjeçare nga fshati Visoki i Mallakastrës është zhdukur nga banesa pa lënë asnjë gjurmë. Pas denoncimeve të familjarëve në zonë kanë nisur kërkimet, por deri më tani pa asnjë rezultat. Të afërmit kanë kërkuar ndihmë jo vetëm nga policia e Fierit, por edhe nga polumbarët pas dyshimeve se mund të jetë mbytur në liçenin e Rushdies. Personi që shihni në foto është 64 vjeçarja Dallën Dyshe Heqima, e cila prej 3 ditësh ka humbur kontaktet me familjarët e saj në Mallakastër. Policia, të afërmit dhe banorët e zonës janë angazhuar intensivisht në kërkimet për të moshuarën, e cila është zhdukur nga banesa e saj në fshatin Visok. Sipas policisë së qytetit të Fierit, e cila ka nisur kërkimet pas denoncimit të birit, gruaja është larguar nga banesa të premte, ndas kush nuk e ka parë më në zonë. Në denoncimin e tyre, familjarët kanë deklaruar se 64 vjeçaria vuan dhe mjekohet nga sëmundja sklerozës, por asnjëherë nuk është larguar nga banesa dhe të humbas kontaktet me familjen. Pavarësisht kërkimeve në zonë, nuk është arritur të gjendet ndonjë gjurmë e saj. Tre djemtë e saj, me frikën se mund të jetë mbytur, kanë kërkuar edhe ndihmën e polumbarëve, të cilët janë zhytur në liçenin e Rushdies, por kërkimet nuk kanë sjellë asnjë rezultat. Në operacion janë angazhuar edhe banorë, të cilët kanë përdorur dronë dhe qenë për zgjeruar kërkimet në zonën përreth. Policia dhe vullnetarët po vazhdojnë kërkimet. Hapet ura e Kuksit, një nga veprat më të rëndësishme infrastrukturore. Kryeministri Rama dhe zëvendës kryeministria Balluku inspektuan këtë projekt që çliron kështu përfundimisht qarkullimin një aks të rëndësishëm si ai që lidh Kosovën me Shqipërinë. Hapet për qarkullimin e mjeteve ura e madhe e Kuksit, e cila bashkon brigjet e Drinit me rrugën e Kombit. Kryeministri Edi Rama, i shoqëruar nga zëvendës kryeministria, njëherësh ministre e infrastrukturës Belinda Balluku, kanë inspektuar projektin ndërsa e cilësuan atë një vepër të rëndësishme infrastrukturore. Ndërtimi i urës ka kushtuar rreth 40 milion euro përfshirë edhe dy rrugët e aksesit të hyrjes dhe të daljes. Rëndësishme që ura hapet, edhe hapet për gjithë, edhe për ata që nuk thanë për urën. Dejtë lajmi nga pengjeria që ju putën këmbët urës, në dojnë kjo s'ka këmbë, se i ka e ka trupin të shtrirë për gjatë një hapsire drite që është një më të mëdhatë hapsia drite të një ure në Europë. Ministria Balluku theksoi se gjatë viteve të mungesës së kësaj infrastrukture, i gjithë trafiku kalonte në urën e vjetër të ndërtuar 45 vite më parë. Rruga e Kombit, kryeministri, është një rrugë e cila ne, kur e kemi marrë në dorëzim, pra ka qenë pothuajse as në gjysmën të volumeve të saj përfundimtare, kështu që sigurisht ka edhe pjesë të tjera të cilat janë si vepër patjetër. Janë bërë ato shtatë të tjera nga natyrë. Eksakt.
dhe ne vazhdojmë me përmirësimin e saj. Ura e re e Kuksit ka dy bazamente prej betoni në brigjet e liçenit, ndërsa në të gjithë gjatësinë e saj është konstruksion metalik me një hark të madh pa këmb të ndërmjetshme. Ura ka një gjatësi totale prej 310 metrash, ndërsa harku metalik ka një bazë prej 270 metrash. Duke nisur nga data 5 nëntor, tuneli i Llogaraz do të mbyllet për qarkullimin e mjeteve. Autoriteti rrugor shqiptar ka njoftuar se tuneli do të jetë i mbyllur me qëllim përfundimin e të gjitha punimeve të nevojshme për dorëzimin e plot të këtij projekti. Tuneli i Llogaraz u hap para sezonit verës dhe lehtësoi qarkullimin e mjeteve, si edhe shkurtoi kohën e udhëtimit drejt jugut të vendit. Autoriteti rrugor shqiptar kërkon mirëkuptimin e drejtuesve të mjeteve dhe banorëve të zonës. Flasim tani për të tjera zhvillime, nuk ka asnjë person të prekur nga gripi shpendëve pas shfaqjes së rastit të parë në një ferm shpendësh pranë Tiranës. Ministria e Bujqësisë thotë se gjatë fundjavës janë marrë rreth 90 mostra për analiza, si dhe janë monitoruar disa ferma oborësh me rreth 97.000 shpendë. Është ndaluar lëvizje shpendëve nga fermat e zonave të bashkive Tiranë, Vorë dhe Kamës. Në Shqipëri, deri tani nuk ka asnjë rast të transmetimit të gripit nga shpendët tek njerëzit. Analizat e kryera në Institutin e Shëndetit Publik kanë rezultuar negative. Tek personat që merren me shpendët, sipas shefes së epidemiologjisë dhe sëmundjeve infektive, Silva Bino, rreziku për kalimin e virusit ekziston për shtiulët, ndërsa shenjat e para të infeksionit ngjasojnë me ato të gripit të zakonshëm. Pra risku nuk është i lartë. Megjithatë, duke qënë se ka raste që ka ndodhur në bot të kapërcimit, ne jemi të matur në mënyrë që rastet në shpend të evidentohen sa më shpejt, çdo shkatrimi këtyre shpendve të kryet në kohën e dur, me mjetet mbrojtëse të duhura, njerëzit të ekzaminohen, simptomat e hershme janë si të një gripi të zakonshëm, po për arsye të ndryshme mund ketë edhe skuqje, konjuktivit, mund ketë pasaj vështirësi në frymarrje, dhe në qoftë se ekzistojnë këto shenja, personat patjetër duhet kërkojnë ndihmë shëndetësore. Për të shmangur përhapjen e infeksionit, specialistët apelojnë për të zgjësuar shpendët e infektuar, ndërsa thonë se virusi nuk merret nga vezët apo mishi i gatuar. Që ne të parandalojmë çdo mundësi dhe asgjësimi, për këtë arsye është tepër i rëndësishëm, dhe asgjësimi në kushtet e duhura, pra personat të cilët asgjësojnë shpendët, duhet të jenë të veshur me mjetet e mbrojtjes personale. Gripi i shpendëve më herët në vendin tonë është konstatuar në vitin 2005 dhe më pas në 2022-shën. Javën e shkuar, Ministria e Bujqësisë konfirmoi praninë e një vatre në një fermë oborri në Mëzes pranë Tiranës, zonë e cila u karantinua. Veterinarët kanë kryer kontrole në rreth 2300 ferma dhe sipas ministrisë situata është nën kontroll. Për të kufizuar përhapjen e infeksionit, ministria ka ndaluar tregtimin e shpendëve të gjallë dhe i bën thirrje fermerëve të komunikojnë me veterinerin e zonës për çdo rast të dyshuar. Rritja ekonomike dhe qëndrueshmëria fiskale do të jenë kështu dy shtyllat kryesore në buxhet në vitin e ardhshëm. Projektligji për buxhetin 2025 ka nisur ndërkohë diskutimet në komisionet parlamentare vetëm me prezencën e majorancës. Nis diskutimi projekt buxhetit për vitin e ardhshëm në komisionet parlamentare vetëm me prezencën e majorancës. I vetëmi opozitar përfaqësues ishte Dashamir Shehi. Ministri i Financave Petrit Malaj theksoi se fokusi për vitin e ardhshëm është rritja ekonomike dhe qëndrueshmëria fiskale, duke ulur edhe më tej nivelin e borxhit publik. Turizmi parashikohet që të jetë një ndër sektorët kryesor që do të mbështesë rritjen ekonomike në vend. Në skenarin ton bazë të programimit makrofiskal për vitin 2025 parashikojmë një rritje ekonomike prej 3.9%. Kjo rritje do të gjenerohet kryesisht nga kërkesa e brëndshme, si nga konsumi privat, ashtu dhe nga investime totale në ekonomi. Në të njëjtën kohë presim që edhe kërkesa e huaj neto të kontribuojë pozitivisht, veçanërisht për shkak të rritjes së eksporteve, përfshirë dhe eksportin e mallrave, por sërish me një rol të veçantë eksportit të shërbimeve të lidhura kryesisht me sektorin e turizmit.
Objektivat janë mbështetja e rritjes ekonomike të qëndrushme dhe konsolidimi i vazhdueshëm fiskal. Dy ankorat të rëndësishme të cilat do të sigurojnë financa publike të qëndrushme dhe zhvillim ekonomik esencial të qëndësishëm. Në projekt buxhetin për vitin e ardhshëm parashikohet që të mblidhen më shumë të ardhura. Ardhurat tatimore 2025 në raport me prodhimin e brendshëm bruto krahasuar kjo po me vitin 2024 parashikohet të rriten me 26.3% të prodhimit të brendshëm bruto në 27 nga 26.3% në 27.1% të prodhimit të brendshëm bruto ose me 0.8% më shumë krahasuar me vitin 2024. Ky programimi të ardhurave tatimore mbështet objektivat e Ministrisë së Financave për rritjen e të ardhurave me qëllim mbështetjen e shpenzimeve publike për arsimin, shëndetësinë, mbrojtjen sociale, digitalizimin e shërbimeve publike, investimet në infrastrukturë, bujësia, energjia dhe të drejtime të tjera të cilat gjenerojnë zhvillim duke rritur konsumin dhe investimet. Deputeti Erion Branche dhe Dashamir Shehi kërkuan një seans të veçantë ku të diskutohet në lidhjet me sigurimet shoqërore dhe pensionet. Qeveria ka hartuar një plan kombëtar në bazë të cilit synon që për çdo shtëpi që do të rinovohet apo ndërtohet, duhet të zbatohen disa parametra të rëndësishme që lidhen me konsumin e energjisë. Po ashtu, një kusht është edhe vendosja e paneleve diellore. Projekt ligji për eficiencën energjetike në banesat e reja dhe ekzistuese është hedhur për konsultim publik. Të gjitha banesat që do të rinovohen ose do të ndërtohen të reja do të duhet të zbatojnë disa kritere që lidhen me eficiencën e energjetike, duke synuar mbrojtjen e mjedisit, por edhe uljen e konsumit të energjisë. Draft ligji është hedhur për konsultim dhe parashikon një plan kombëtar për rinovimin e ndërtesave, duke synuar transformimin e tyre në një stok me performancë të lartë energjetike deri në vitin 2050. Në draft parashikohet që ndërtesat të cilat do t'i nënshtrohen rinovimit të konsiderueshëm duhet të përmbushin kërkesat minimale të performancës energjetike, elementet ndërtimore që riparohen ose zëvendësohen, duhet të respektojnë këto kërkesa për aq sa është e mundur teknikisht dhe ekonomikisht. Po ashtu një tjetër element i rëndësishëm është fakti që prej vitit 2026 të gjitha ndërtesat e reja duhet të projektohen për të shfrytëzuar energjinë diellore në bazë të rrezatimit diellor të zonës, por edhe për të mundësuar instalimin e teknologjive diellore me kosto efektive. Po ashtu, parashikohet që të gjitha godinat e reja duhet të jenë pa emetime nga viti 2028 dhe ato publike nga viti 2030. Për të nxitur këto investime, qeveria ka parashikuar dhe skema mbështetëse financiare. Në draft, parashikohet që nga viti 2026, të gjitha ndërtesat që ofrohen për shqitje ose me qira, duhet të kenë edhe certifikatën e performancës energjetike e cila duhet të shpallet në reklamat përkatëse. Në kuadër të plotësimit të detyrave për të integruar në Bashkimin Evropian, Shqipëria ka si detyrim edhe përshtatjen e legjislacionit në fushën e performancës energjisë në ndërtesa. Pas 41 vitesh ruajtje me kujdes dhe fanatizëm, Bibika Kokalari, një e afërme e Musine Kokalarit, i ka dorëzuar rrobat dhe sendet personale të disidentes në muzeun e ngritur për nder të saj. Ajo tregon kujtime nga takimet e pakta që pati me intelektualen Gjirokastrite, e cila u burgos dhe internua për rreth 40 vite nga regjimi komunist. Musinea nuk është as e Harjetës, as e Bibikës, ase familjarve të saj, po është e gjithë popullit. Për 21 vite me radhë ka ruajtur me kujdesin dhe fanatizmin më të madh rrobat dhe sendet personale të shkrimtares disidente Musine Kokalari, dhe tashmë ato i dorëzoi pranë muzeut që pasardhësit i kanë ngritur përnder të saj. Bibika Kokalari tregon disa prej çasteve nga takimet e pakta që mundi të kishte me intelektualen Gjirokastrite, e cila u burgos dhe u internua për rreth 40 vite nga regjimi komunist, derisa ndroi jetë vetme në Rrëshen. Halmusinen e kisha parë vetëm një foto që të vogël, pse ajo nuk bëri asnjë fotografi mbasi doli nga burgu. Kur po zbrisin gratë nga shkallët? Jo, nuk është kjo, thashë. Zbriti një tjetër. As kjo nuk është. Kur zbriti kjo, vetëm nga hapat e kam njohur. Thash, kjo do tjetë. Pse, naturisht, unë e kisha parë studente dhe ajo ishte 60 vjeqe, 62 vjeqe në base atere. Kjo do jetë, thash, unë dhe unë derën e mbajta, atë derën e spitalit, e mbajta kështu,
që vetëm unë ta shikoja, mos më shifte ajo roja. Se thash, unë i thash e kam hallën e burrit dhe unë nuk e njoh. Musineko Kalari nuk pranoj kur t'i bashkohi radhëve të komunistëve, madje në gjyqin famkesh kundër saj, ajo mohoi kategorikisht të ishte mbështetëse regjimit dhe idealeve të Enver Hoxhës, gjë e cila solli dhe kalvarin e gjatë të vuajtjeve të saj. Bibika thot se jo pak herë i është kërkuar që sendet që mbante prej vitesh, t'i dorëzonte pranë muzeut etnografik në Gjirokastër, por siç thot ajo, kjo nuk mund të ndodhte kur, pasi ky muze ndodhet në banesën e ish diktatorit Enver Hoxha. Tashti, më tha një herë që ti qoni atje tek muzeu etnografik, jo thësh. Te muzeu etnografik nuk i qoj. Unë jam razit i mbajtë. Në shpinë time, ashtu si që kam mbajtur, kisha 39 vjetë atëhere. Po në atë muze nuk i qoj, thësh. Ai është gjelati Musines. Musineko Kalari kaloi 16 vite burg dhe 22 të tjerë në internim. Në 10 shkurt të vitit 2017, dosja e saj u hape para për të hedhur dritë mbi ata që e survejuan dhe dënuan gjatë regjimit komunist. Kemi mbritur kështu në fund të News Hour. Ju rikujtoj si gjithmonë faqen tonë të webit abcnews.al ku mund të lexoni lajmet më të fundit nga vendi rajoni e Bota, po dhe të na ndiqni në valët e radios në 105 FM. Bashkëndajemi këtu.